Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka deklaruar se ai dhe bloku nuk kanë presion nga ndërkombëtarët për të bashkëpunuar me kryeministrin Hashim Thaçi dhe PDK-n. Shiqoni, s'ka zgjedhje, ka shumicë parlamentare, s'do të ketë zgjedhje. Kot i flasin për zgjedhje, kush do që flet, nuk ka se bloku e ka problem shkumjen zgjedhje, por nuk shkojmë zgjedhje, vetëm për shkak se 36 deputet të azhomi kërkojnë ato. Pas takimit që zhvilloi me antarët e tjerë të blokut, Haradinaj nuk ka lënë pa dhënë kritika në drejtim të kryetarit të PDK-s Hashim Thaçi, për të cilin ka thënë se vendimet e fundit që është duke i marrë kanë bazë kriminale. Çdo të ketë kompromis ose bashkëqeverisje me zotin Thaçi dhe me PDK-n, pra do të ketë ndryshim dhe ndryshim të plot. Ndërkohë deputetët e pakicave në kuvendin e Kosovës janë drejtuar presidentes Atifete Jajaka me një shkresë ku do të kërkojnë që t'i drejtohen gjykatës kushtetuese për një interpretim për çështjen e zgjedhjes së kryetarit të kuvendit. Këta deputet janë kundër zgjedhjeve të reja dhe kërkojnë një zgjidhje. Nga ana tjetër, deputeti i kuvendit të Kosovës nga radhët e minoriteteve serbe, njëherë është ministër i punës dhe mirëqenies sociale Nenad Rashić, mendon se vendi duhet të shkojë në zgjedhje. Ne jemi pro zgjedhjeve të reja sepse besojmë që përfaqësimi të komunitetit serb në këtë moment në parlamentin e Kosovës nuk është adekuat.